as falje, as ngushëllime, as diçka. Ne këtu kemi thënë gjithë jemi bashkëpërgjegjës, pra ndjejmë diçka morale dhe pse s'kishim gjë në dorë për të ndryshuar. Kurse ministrja fletë si kur vjen nga i planet tjetër, është ministra Italisë në një gjëndje normale, edhe nuk di qa ka ndodhur dhe thotë do vazhdojmë të planin e masave këtë strategjinë si të ecim për para. Ky nuk është as rasti, po, as loj ty pas pak, i reagimit. Qëfar do bëje ti nëse gjithka ka arritur dhe rikëtu ku ka arritur, jeni në një forcë alternativ që kërkoni pushtetin dhe duhet vinin pushtet, duhet keni një alternativ nga niset nga kjo gjë, po do të pyes diku nga fundi, Tomi do më thoje? Jo, një replik vogël, ndoshta të japim përgjigje avokatët, që ndoshta dimë. Sot kryeministri tha që do monitorojmë shkollat me kamera inteligjente, it's okay, po pyetja është a lejojnë që të përdoren kamerat inteligjente për të filmuar minorenët dhe për t'i pasur ato publike? Dhe për ti profilizuar minorenë, kjo që është. Tome, këtë moment të Ramës a i përket kamerave? Jemi duke punuar intensivisht për projektin e ngritjes një sistemi të ri digital të kontrollit shkollave dhe të çdo klase në kuadrin e sistemit të ri kombëtar të monitorimit me kamera inteligjente të rrugëve kombëtare dhe rrugëve të qytetëve tona. Po punojmë prej më shumë se një viti për këtë projekt me qeverinë e Emiratet Bashkuara, ku ky sistem është realizuar me një sukses të jashtëzakonshëm në aspektin e rritjes së sigurisë në përgjithësi dhe me rezultate absolutisht mbreslënëse në rritjen e sigurisë dhe të uljes së bullizmit në përshkolla. Për mbrojtjen të dhënave personale dhe për punimin e të dhënave. Ata do përpunojnë informacion aty, do të përpunojnë informacion dhe do përpunojnë. Sa ishte temperatura trupit dhe sot ka kamera në brazë ligjit për mbrojtjen e të dhënave, rëndësishme është që ai informacion të njohin edhe fytyrën, ai kamera që informacion do të vinë vetëm në organet lizbatuese. Edhe është informacion që kamerat inteligjente sot që flasim ndodh diçka e tillë. Por problemi është me që kanë shumë kamerat inteligjente sot ka lidhur shumë marrëveshje bashkëpunimi me Emiratet e Bashkuara, shpresoj nga ato Emiratet e Bashkuara ka dhe një ligj për cyberbullizmin që thotë që ke gjoba për cyberbullizmin dhe të vjen gjoba në shtëpi që fillon nga 500 euro deri në 60.000 euro. Çiko, në çdo pra shkon dhe një gjob financiare. Nëse po. Është kjo ligjin ton që ti shkon një gjob financiare se dhe kjo dhëm shumë. Patjetër ka komisioneri që merret me mbrojtjen e dhënave personale ka një të gjitha social media. Jo, për nifet e aty, jo me ato do merren me ato shkelje administrative. Të gjitha sot ndodhin. Të gjitha këto që u thamë vetëm do bëhen më digjitale, ose ndodhin dhe menaxhohen nëpërmjet ligjit për mbrojtjen e dhënave personale. Por kamerat inteligjente që flet kryeministri janë kamera që të din edhe emrin, okay? Dhe vendosim që Jo. Tomi Kallaxhi, prit se janë dy gjëra të ndryshme. Ja do ta shpjegojmë, po ti lëm radhë. Jo, ti lëm radhë, janë dy gjëra të ndryshme. Ajo që ka thënë kryeministri. Komisar? Unë mund të them diçka për ngjarjen. Do më thonë bëjmë e dje gjithë opinionin publik që kjo ngjarje do analizohet dhe do hetohet. Dhe nga ky hetim dhe analizë do dalin gjithë përgjegjësitë e zinxhirit që merr pjesë në paketën e sigurisë në shkolla. Për sa i përket oficerëve të sigurisë, pra rasti që është konstatuar nga oficeri i sigurisë ose nga mësuesja e dëzhunit, ka qenë vetëm thjesht një debat verbal e jo konflikt. Pra nuk ka pas konflikt midis nxënësve, thjesht një debat me zot lart. Dhe kjo është nga oficeri i sigurisë është zbatuar protokolli, është pra siç e thash edhe më përpara dhe në prezencë të drejtoreshës, psikologës, punonjësve sociale, këto nxënës janë pajtuar pra me njëri tjetrin, kanë pranuar pajtimin dhe janë larguar edhe këtu oficeri i sigurisë nuk në këto protokolle nuk njoftohen prindrit kur debati është verbal, pra nuk e paska të shkruar. Që duhet njoftoj patjetër prindit kur dy nxënës kanë një debat verbal në shkollë. Por komisari u that më parë që zëdhënësi policisë ka thënë gjëra të tjera. Edhe çfarë ka thënë zëdhënësi policisë? Zëdhënësi policisë në një studio tjetër ka thënë një version tjetër, pra ka thënë që ka pasur një konflikt në tualetet e shkollës. Jo. Ka nisur në oborrin e shkollës me një të shtyrë dhe ka vazhduar në tualetet e shkollës, ka thënë, e vetëm ajo që përputhet me ju, është fakti që dhe ai ka thënë që janë përqafuar në fund.
por nuk është që ka qenë një konflikt verbal. Vjen keq, po këto gjëra janë thjesht lehtësisht të verifikueshme sepse aty ka kamera. Edhe grupi hetimor ka sekuestruar gjithë pamjet filmike. Edhe nga gjithë raportet që ne kemi lexuar të oficerëve të sigurisë, deklarimet që kanë dhënë vetë pranishmit aty, ka qenë thjesht një debat me zot lart. Po. Edhe kjo është pasuruar pastaj në raport. Komisar, ajo që thoni ju, të çon të analizosh qoftë ky version që thoni ju plotësisht, apo ajo që referoni na nga zëdhënësi policisë, na çon të mendojmë një tablo më problematike akoma, sepse në rast se gjithatë jo, vetëm ta them si logjik parandaluese ose shpëtuese zgjidhse nëse mund ta quaj. Në rastin e themi që janë kryer gjitha procedurat dhe s'është parandaluar asgjë, atëherë kemi probleme me procedurat apo me profesionalizmin e dikujt. Pra me diçka kemi ne problem. Se në qoftë se ata dy fëmijë, 24 orë ose 48 orë më pas, shkojnë në vrasje dhe shkojnë në atë, sepse un kam pasur djali Luisi, babai ka qenë në Top Story në para spitalit të traumës. Dhe tha që e thiri djalin për të mbrojtur se e dinte që do t'i vinin ata për ta sulmuar. Dhe shkoj me shokun për të mbrojtur. Pra, fëmija e ka ditur, prindi s'ka ditur, prindi duhej një farë mënyre lajmruar për saj për këtë saj. Por që t'ket pasur konflikt verbal, ata t'jenë pajtuar dhe vetëm verbal, dhe pasat ke thiru shokut për të mbrojtur, këtu ka një gjë që diku ka çeduar apo jo Karamuço. Si të se kjo është për te asaj që thot policia sigurisht. Kjo është tani ende nuk ka një, po pra ende nuk ka një version zyrtar për këtë. Se është dinamikë hetimi kjo. Edhe policia e ka të paqartë, ka vetëm një njoftim paraprak për këtë. Është fillimi. Sepse pa i mbledhur të gjithë këta, jo vetëm ata që kanë qenë në shkollë, po edhe ca të mëdhenj që unë dyshoj që i kanë shtyrë. I dyshoj. Nuk e zbardh dot të plot se çfarë ka ndodhur. Kush e solli thikën, ku e fshe, ku e mbajte, u pajtove, pastaj ike, more, vravet. Po janë shumë rrethana ato, me kë ka komunikuar përpara, pse ka agravuar nga e premtja deri të hënën, pra, kur ka ndikuar edhe shkollave që i ka thirrur një herë, pra prap ka ngelur e njëta situatë, kush e ka nxitur, si janë gjithë vepra penale ato që unë përmend. E përmendi edhe Eugeni këto. Kurse të dalit çike puna kamerave, po. Se edhe kamerave ka diçka. Ne kemi një ligj për masat shtesë për sigurinë publike. Ku ka detyrimin që çdo shkollë vendosi kamerë. Disa shkolla nga njëherë komisioneri për mbrojtjen e dhënave personale ka thënë shkolla private më shumë hiqeni nga klasat. E ka vendime konkrete dhe i kanë hequr ata. Ja brenda klasës, brenda klasës. Brenda s'ka. Por kjo ndahet nga një pjesë tjetër e qyteteve smart city. Qytetet e zgjuara. Kemi një fond 60 milionë euro që na kanë premtuar ata të Emirateve të Bashkuara. Çfarë është ajo? Ajo është 10 qytetet më kryesore të vendit që përbëjnë një popullsi 2/3. Që nuk do dali më kriminali në kërkim që është në sistem, zë ta pi më do të kafen bashkë me mua ngjitur, sepse ajo kamer po të kapi, face recognition, të nxjerr flamurin e kuq dhe atë arreston direkt. Dhe ne mezi kemi pritur ka 2 vjet kjo histori, të ndodhet do jetë gjëja shumë e mirë, jo vetëm për fytyrën biometriket, por edhe për targat që të vret bën 50 km derisa e djeg makinën, targat janë falsifikuara si kap njëri në rrugë fare. E rëndësishme është menaxhon këtë dhëna sipas ligjit. Kjo është pjesa e mirë e kësaj. Kjo është pjesa e mirë e këtyre smart city. Që janë kamera, kurse kjo është shkollave. Inteligjenca artificiale brenda. Një sekondë, jeri pritet jaja ku e kam. Ligji për inteligjencën artificiale nuk të lejon, okay. Jo, Tomi, shiko ku e kam. Tani ke kamera ti po. Po kamera do sall. Kamerat e shkollës duan një sall, sall monitorësh. Kush do rinë sall? Se ti oficerin e sigurisë e ke gjithkohon në një formë patrullimi korridore kontakte. Kamerat inteligjente sot nuk kanë nevojë për kamera. Shiko, për sallë. Ata bëjnë face recognition, shohin çfarë erdhi Tomi në shkollë 8-5 minuta. Sa ishte temperatura trupit? 37 gradë. Tomi. Qose ishte jo mos i ngatrojmë. Shkollat nuk do kenë teknologjinë e smart city-t. Ajo është për ambiente publike të hapura etj. Për element sigurisë policisë shtetit. Kina këtë gjë e ka në çdo pallat, në çdo lagje etj. Shkollat kanë sistem kamera tjetër, të thjesht, që do ta mbash me monitor. Me monitor do 3 veta minimalisht, po ke 10 monitor. Se po ishin kamera inteligjente s'kanë për monitor. Po. Është më e thjeshtë. Situatën që po shoh nga pikpamja e veprimeve dhe e fakteve që po dalin nga dita në ditë, shkollat shqiptare kanë përshtypjen sot ka nevojë së pari për detektor. Për detektor të arma.
detektor të cilët të mbrojnë që kur hyn brenda shkollës me çfarë çante, sepse nuk është çudi në çdo vend të botës ka detektor apo me mjete ftohta. Ata detektorë kanë, ka qenë detektorët janë në anën e provimit të maturës shtetërore, të gjithë që i kontrollojnë me detektor për punën e telefonit. Ja më pra problema që ka shumë në maturën e tjera. Pikpamja ligjore ka dy lloje hetimesh, të cilët ne duhet jemi të qartë. Janë hetim penal që po ndjek prokuroria tashmë, policia nuk ka më gjë dorë, dhe hetimi administrativ i cili duhet ndiqet nga linja e Ministrisë së Arsimit.